Do, tash, pyetja është kështu. Ju sa po e that, të dytë keni qenë kundër shkrirjes në lëvizje me vendosje. Gjë që jo të dytë. Jo të dytë. Jo, jo, se jeta Statovci, jeta Statovci para dy javëve kur ishte këtu se kishte problem. Ata kanë marrë vendimin pa i pyetur ju fare? Zot Rimeta, jeta Statovci kur ju bë kjo pyetje direkte, tha nuk e kanë problem, nuk i keni. Po, se kjo është e rëndësishme. Zot Rimeta po thotë se ata kanë marrë vendim pa i pyetur fare. Nëse shumica kanë qenë kundër, e ka tha para pak minutash, e tha që ne kemi thënë ndryshe në mëngjes, u gri ndryshe situata. Kush e ka marrë, zoti me tani pyetje, një pyetje, fal, një pyetje dhe më jap një përgjigje sinqert, lutem. Kush e ka marrë vendimin? Ka qenë vetëm Ngërvalla Peci? Morën vështirë kanë se kanë dy kryetarë, kush e ka marrë? Më jap përgjigje. Kush e ka marrë vendimin? Duhet të him në detaje dhe në jo janë transhishme detaje se se si kanë marrë parasysh juve fare. Politike. Pse duhet ti ndajmë të gjitha këto? Akoma vazhdojmë me moral politik. Po, atë që po i thonë, ato që po i thonë janë të mjaftueshme besoj edhe për ju. Ato që duhet me thonë po i themi. Që vendimin e ka marrë kryetar po i pyet ju. Lëvizjet tona, muhabetet tona që bëhen brenda zyreve tona të partisë tonë, natyrisht nuk mund të ndalim, ne mund të dalim me s'ka ne ardhmë flasim për LDK-n e PDK-n, për partinë Guxo jemi këtu se edhe jemi të fol, edhe jemi të fol zotri Visoka me pa dorza më shumë se shkem me të. Por jo deri në fund. Jo deri në fund. Dorza po vjen sepse nëse nuk thuhet, nëse nuk i vjet emri asaj ose thuhet kështu decisivisht kush ka marrë vendimin. Po i pyet juve, a janë kryetarët, a nuk janë, kush e ka marrë vendimin? Zoti Meta, a më jep këtë përgjigje? Kush e ka marrë vendimin për të bërë koalicion në mënyrë ose bashkëpunim në mënyrën siç është bërë me vetëvendosjen? Kryetarët. Kryetarët, po i pyet juve fare. Po kryetarët. Kryetarët. Mirë, e kam një video të zonës Ngërvalla në diasporë e cila kërkon që të jetë fitoria kësaj radhe më shumë se 50% shkon tek 60% për shkak se duan duart lira ose nëse rikujtoj po themi kërkesën e dikush me vendosjes për Prishtinën, duhem krah për të ecë përpara. E ndjekim Ngërvallën dhe kthehemi në studio e diskutojmë për 6 minutat e fundit. Është e kapshme, por nuk do të na mjafton fitoria. Nuk do të na mjafton fitoria. E kemi parë se edhe me 50% nuk kemi votat mjaftueshme për të ballafaquar me gjithë atë energji negative kundër Kosovës, kundër kësaj qeverie edhe kundër qytetarëve të këtij vendi. Na nevojiten më shumë dhe unë nuk dua ta citoj Luan Kacaferin, pa i ka ca shifra krejt të tjera me cilat na ballafaqon çdo ditë në Facebook. Prandaj mos azhgënjejmë Luanin, punojmë çdo ditë me qëllim që shkurtin ta festojmë një fitore të re e cila premton shumë për Kosovën. A, zëdi Mustafa, ju i fitoni, do t'i fitoni 60, ku e di une, bi 50% apër 60, sa që përkërkon zonja Ngërvalla? Ta është aja është përsepse bi soj, aja e ka thonë këtë vlesë. Unë po i pysë ju, se kam zonja Ngërvalla ta pysë, aja me ndonë ashtu, ju po i pysë. Unë realisht nuk me ndaj se do t'jemi, ka shumë sa e thëtë zonja Ngërvalla, mirë po kjo është në deklaratë të soj. Unë me ndaj se jim në gjendjen e njëjtë, si që kemi shenë, rrëth 50%. Zoti Meta? Unë nuk duhet të bëj rolin në këto të